Vjen edhe lehtësimi i radhës pra për shoferët e kamionave, të autobusave, kështu me radhë. Pra, nga data 18 nëntor, nuk ju nevojitet ma si që ju ka nevojit dhe rritani gjuha për ta marrë vizën, për të arë në Gjermani si shoferi kamionit. Qka është me rëndësi? Nuk ju duhet me ta keni edhe një patent shofer evropian apo gjerman që me mujt me arë këtu. Pra, mjafton patent shoferi juaj që e posedoni atje. Bije edhe pra kërkesa që ka qenë derimi tani që ta keni edhe një si shkollim profesional në drejtimin pra si shofer, edhe kjo hiqet për nga sistemi. Pra, nga data 18 nëntor, të gjithë shoferët që keni dëshirë të punën në Gjermani, pavarësisht nga cili shtet jeni, Kosova, Shqipëria, Maqedonia, e kështu me radhë, se ky ligj ju siç e dini vlen për shumë, domthonë për çdo vend të tretë, por unë dua t'ju referohem çdo herë vetëm ju vëllezërin e motra shqiptar, pasi që ju jeni ata që po më pyetni më së shumti, edhe dua që ju të përfitoni pra sa më shpejt të jetë mundur pra nga ky ligj. Andaj vëllezërin e motra, unë ju dëshiroj suksese pra. Besoj që do t'ju gëzoj pro kjo leqë shumë, mo nuk ju duhet si që përmena gjuha, nuk ju duhet mo patent shoferit të jetë evropian apo dishka, tash mjafton me atë që kini të aplikoni për një termin, ta gjeni që ju duhet, po shumë e rëndësi ju duhet një kontrat, pro ta siguroni këtu çdo herë punës. E gjoni një kontrat, shkoni e boni terminin pro shumë shpejt, edhe veç mund të vini edhe të filloni punë. Andaj urime, me respekt, Muhammed Bajrami, me etikallën e sama mjerë.